që më të mirë. Andaj po them atë që duhet patjetër një emision. Më tepër për këtë rrugë, se ta kuptoj ç'është komunizmi. Do përpiqemi. Përshëndes vllajim që një javë mbar. Edhe unë përshëndes. Ndërkohë, miqtë dashur, do të vazhdojmë të tiram mesazhe pa humbur kohë, mirëmëngjes Flavio dhe Ola, por që nga koha që ju kam shkruar që komunizmi është ringjallur me ardhmën e pushtet të qeverisë së rilindjes, pra koha nuk pret, kombi ynë është në rrezik, këtë po shpreh nëpërmjet jush. Faleminderit për mesazhin, komunizmi shërben për trushplarje, që të mos mendojmë për pensionet, por të mendojmë se sa bukur ishte kur fshatari hante 8 muaj bukmistri. 8 muaj. Ocho meses që djegja e plerave në Elbasan është e qëllimshme, kjo nuk vjet në dyshim, a do shërbej kjo për ta zgjësuar dhe mbetjet të rrezikshme që u kthyen me anije, po problemi është që nuk digjen ashtu ato se mund ta kishim bërë, po ka më shumë lekë trafiku i mbetjeve të rrezikshme, ndërkohë është e frikshme ajo që ndodh mes qytetit, digjet ajo ditën për diell si bë syri tërr njeriu, nuk shkon as i prokurori, as lokale, as speciale. Po që duhet të ndërhyjnë atë punë? Janë mësuar Elbasan Lituel. Janë kompetencat e tyre ndoshta. Është mësuar atje viçi me 6 këmbë, kështu që nuk ka. Po metalurgjiku i them. Nuk ka. Ja lë metalurgjiku, po vazhdon Elmi ndërkohë. Çfarë? Po dakord, një përshëndetje për Berishën. Përshëndetje komunistët, u zëvendësuar me ca tjerë duke filluar nga këta që erdhën më pas. Dhe deri tek të fundit. Dakord, gjithë komunist. Mirëmëngjes Flavio, nuk ishte Enveri, po slavët ata që kishin pushtet, Enveri spion i vogël. Sot është Rama, i biri i babait, paketë slavoruse bashkëpunëtor të Stalinit. Në rast se Biondi na ndihmon, do shpëtojmë edhe neve nga ata komunistët. Biondi. E me qënë se jemi tek Biondi. Mi që nuk ta donë që. Me qënë se jemi tek Biondi, si tha, do t'i japë fund luftrave, tha, dhe me sa duke të ka bërë hapin e pare, ka telefonuar pak Putinin të dëshërmish, për të mos përshkallëzuar luftën në Ukrajin. Presidenti zgjedhur i SBA-s Donald Trump ka zhvilluar një telefonat e intin me homologun rus Vladimir Putin, ku kanë diskutuar luftën në Ukrajin. Si pas raportimit të Washington Post, këtë të djel, Trump e këshulloj Putinin të mos e përshkallëzon të luftën në Ukrajin dhe i kujtoj ati pranin e konsideruashme ushtarake të Washingtonit në Europë. Gjatë fushatës zgjedhore, Trump tha se do të gjente një zgjidhje për ditën fund luftës brenda një dite, por nuk e shpjegoi se si do ta bënte këtë. Sipas raportimeve të medjave, Trump kishte folur edhe me presidentin Ukrainas, Volodymyr Zelensky, të mërkurën. Të premten, Kremlini tha se Putin ishte gati të diskutonte Ukrainën me Trump, por kjo nuk do të thotë se ai ishte i gatshëm të ndryshonte kërkesat e Moskës. Më pëlqeu qëndrimi i Hamasit të nesër me në 5 nëntor, me datë 6 nuk duam luftë. Ne luftë jo. Vazhdojmë telefonat, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Buongiorno Flavio, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, tutto il giorno. Buongiorno. Edhe nesër, po, më thuaj. Tani unë mora sot sepse më ka bërë për shtypje, më ka bërë dhe kam gjerë shumë, si i thonë, i mërzitur, sepse Skënderbeu ynë në popkast, nuk e di që do të thotë popkast, ku dy veta me kufje plasim për para me njëri tjetrin, këta nuk arrita kuptoj dot. Në popkast të shtunën, Skënderbeu me ndonde të jetë të dorheqen, por me ndonde se ku do të basë ti kush do të vinde. Kishte problem matë. Shumë i shqetësuar. Më ka zënë gjumi kam 3 ditë, jam quar që më 5 njëzit sot, edhe duke me nduar të gjë, e para. Qa është zgjidhje gjeta? Jo, akoma. Edhe e dyta është se nëna ime, një ku emigrante në Suedi, si duke dhe pa që pensioni nuk i dilte, nuk i dele sapi, dhe i tha të tim vlaj që më merë ti ande, i tha me gjithë në një punë se 85 vjeqe, ma se punon një 10 vjetë, vej 95 pakët. Të ndeshme. Pasaj të dalin pension ande nga Suedia, se në Shqipëri pensioni nuk i të përfara lullet djeli. Dhe e treta pasaj e fundit, kam gjithë ta pensionistë që janë, nuk po them në gjithë Shqiprinë, por në të paktën në Tiranë, janë, ma mërë mënja, duhet jenë në rreth 100-200.000 pensionistë. Po. Atëherë, si ka mundësi që gjithë ta pensionistë nuk ngrihen për të kërkuar atë dignitetin e tyre, se që fundit pensionistë... Ashi, unë nuk e di që bëjnë mediat e tjera, po duhet njoftoj që pensionistët janë ngritur dhe ringritur dhe do ngrihen sërish nesër nëse nuk gaboj me datën. Janë ngritur, po janë shumë pak në krahasim me numrin që janë në Tiranë. Ata që janë?
Po, jo,